janë nga reformat më të vështira dhe më të gjëra. Dhe është normale që përgjithsisht sukses në amnistitë fiskale kanë pasur dhe vazhdojnë të kenë vendet që janë të konsoliduara, të zhvilluara dhe kanë të gjithë sistemet përkase. Unë e kuptoj dhe vështirësinë që kemi pasur ne edhe në vitin 2011 dhe më përpara për të bërë një reformë të plotë. Një amnisti fiskale. Shpeshherë është bërë ose reduktuar ose ka përfunduar në falje fiskale. Po, ne filluam diskutojmë sot për detajet, ndërkohë që më interes do ishte edhe me ministrin të konsumonim objektivin dhe qëllimin kryesor të amnistisë fiskale. Nga eksperienca ndërkombëtare dhe nga mënyra si zhvillon, përgjithsisht janë katër situata ose katër objektiva të mëdha kur ndërmerret një amnisti fiskale. I pari ka të bëjë me faktin e bindjes dhe faktit që ka një vend, një qeveri ose një parlament që paralelisht me sektorin formal ka dhe një sektor informal shumë të zhvilluar paralel. Për shembull, rasti i Italisë në kohën e kryeministit Berlusconi kur bëri një në 2010-ën, pse s'ka bëj një reformë në amnisti fiskale shumë të madhe, tha që paralelisht me sektorin legal ne kemi mbi 1000 miliardë euro në sektorin informal që qarkullojnë në ekonominë dhe në financat italiane. Pra praktikisht kemi dy Itali, një Itali formale dhe një Itali informale. Dhe ky ishte objektivi kryesor i amnistisë fiskale që shpalli dhe realizoi. Pra ta eliminojmë këtë sepse as politika nuk bëjmë dot i bëjmë për gjysmën, as fenomenet që ndodhin në ekonominë nëntokësore nuk e kuptojmë dhe ky ishte një nga qëllimet. Ka një qëllim tjetër që e bën një grup vendesh të tjera cilat synojnë që nëpërmjet amnistisë të shtojnë të ardhurat fiskale dhe të ardhurat buxhetore. Sepse duke qenë shumë kapitale, asete, sektor, aktivitete jashtë fiskalizimit, natyrisht që mundësia e mbledhjes të ardhurave reduktohet. Dhe kur vendet kanë nevojë edhe për të mbush buxhetin, edhe për shtuar të ardhurat tyre fiskale, ndërmarrin një amnisti fiskale që të fusin sa më shumë kapitale, sektor, aktivitete në sektorin informal, për të krijuar mundësi për të shtuar të ardhurat. Ky është rasti dytë si objektiv madhor. Rasti tretë që ka vende që kanë bërë këtë rastin e dytë ishte Greqia, rast tipik që e bëri për këtë qëllim. Ka një objektiv të tretë madhor, që është objektivi i revolucioneve fiskale. Kur një vend vendos të bëjë një transformim shumë të rëndësishëm fiskal, atëherë kërkon që ta nisin nga një situatë zero të pastruar. Dhe amnistin fiskale e bën pikërisht në funksion të këti revolucioni, po themi, ose mini revolucioni fiskal. Dhe natyrisht, ka dhe vënde si Belgjika ose vënde tjera që kanë aplikuar këto lloj amnistisë fiskale me këtë qëllim kryesor. Dhe qëllimi katërt është kur vendet përgatiten për të bërë disa reforma të rëndësishme për punësimin, për rritjen ekonomike dhe ka nevojë që vendet të injektohen më shumë para si financime dhe duke i bërë legale, këto lloj mund të futen në ekonomi si investime. Ju keni një ide cili mund të jetë një nga këto katër rastet rast ynë apo do t'ja bëni pyetje ministrit? Jo, unë mendoj që është rasti i parë, që ne jemi bindur dhe kemi krijuar bindin që në Shqipëri ka shumë para paralele të padeklaruara brenda. Po kjo është bindje e vjetër këtu, nuk është ose jashtë. Dhe po kërkojmë që ka një Shqipëri informale ne e dim. Po pra, tash Shqipëria informale po ecën paralel sot. Me Shqipërinë formale, po një moment duhet një vendim politik dhe këto janë nga vendimet politike më të rëndësishme që merr një qeveri ose një kryeministër, natyrisht në bashkëpunim me opozitën, sepse pa konsensus politik, këto lloj amnistisë fiskale kthehen në bombë me saat, sepse marrin drejtim kundër. Nëse ti nuk ke një konsensus politik, ti mund ta bësh sot amnistinë, vjen tjetërin qeveri dhe gjithë ata që janë amnistuar i konsideron shkelës i dënon i bën. Kështu që para se të vim në detaje teknike ose në gjithë ato elemente që natyrisht i interesojnë gjithkujt, mirë është të precizojmë pse në këtë moment dhe kush është objektivi i gjërë që duhet realizuar kjo amnisti. Mbasi përcaktohet kjo, fillojmë me radhë pastaj edhe në gjithë shkallët dhe masat si do ta realizojmë. Dhe ajo që u përmend këtu, që thuhet day after, domethënë amnistia fiskale pikën më delikate e ka ditën e nesërme, sepse nëse ditën e nesërme gjithë sistemi fiskal, tatimor, administrata, ligjet nuk funksionojnë në mënyrë më perfekte se sa kanë qenë deri një ditë përpara, amnistia fiskale nuk jep efekte, bile mund të bëjë efektet e kundërta. Shumë njerëz që kanë qenë të rregull deri tani, duke menduar që po mirë, nëse ne bëjmë më pas amnisti fiskale, po bëjmë dhe unë informal, se do vim 3-4 vitë bëjmë një amnisti fiskale tjetër. Do na falë prapë më katër. Shumë vende të tjera që i kanë bërë në vazhdimsi amnistitë fiskale janë kthyer në efekt kundërt financiar me atë që shpresonin. Prandaj quhet që këto bëhen me atë goditje finale, domethënë bëhet një herë
bëhet në të gjithë aspektet, por për ta mbyllur do thoja që pika më kyçe është performanca e pjesës ligjore dhe pjesës administrative të gjithë sistemit fiskal që të nesërmen, jo thjesht po të kapa ose do të dënoj, po ta eliminosh në embrion si fenomen që mund të ndodhë. Mateo, ky skepticizmi yt se të pashë je skeptik, po lidhet me çfarë? Jam sepse në fakt para se sa të bëhet një amnisti fiskale, un do të thëjë që moralisht ka një problem të vogël. Se amnistia fiskale nuk kupton që po ju themi qytetarëve që paguajnë taksa, ju keni qenë jo të zgjuar, ju keni qenë budallënj. Pra nuk kurse, ka incentiva për ne tregu. Kurse ata që nuk kanë paguar taksa, ata janë treguar të zgjuar sepse tani nuk do paguajmë më tatimin mbi fitimin 15%, por do ta paguajnë 3%. Nuk do paguajnë më taksa mbi të ardhurat personale deri 23%, por do ta paguajnë 3%. E kështu me nuk do paguajnë taksën kur shitet shtëpia 15%, por do ta paguajnë 3%. Sepse në fakt kjo është një tjetër